Mirëmbrëmjen e sotme në Fokus do kemi ngjarjet e aktualitetit. Me mua në studio është bashkuar eksperti sigurisë zoti Fation Softa. Zoti Softa, mirëmbrëma dhe faleminderit që jeni në orën e fundit. Mirëmbrëma, faleminderit juve. Zoti Softa sot mori dakordsinë në konferencën e kryetarëve vetëm me votat e majorancës, komisioni parlamentar për dezinformimin dhe të njëjtën në fakt pritet që të kalojë në kuvent për të marrë edhe votat e posaçme. Një komision i cili për qëllim ka luftën kundër ndikimit të huaj në mediat shqiptare, siç janë ndikimet nga vendet armiqësore. Por për ju si një ekspert i sigurisë, sa e nevojshme është ngritja e një komisioni të tillë dhe çfarë rrezikshmërie kanë mediat shqiptare për të rënë në ndikimin e vendeve si Rusia, Irani apo Kina? Sigurisht ngritja e komisioneve parlamentare është diçka pozitive, sepse është në jetën parlamentare që këta grupe inspektimi të kenë mundësi të hetojnë, të grumbullojnë fakte lidhur me shkallën e abuzimit apo jo në shumë sektor. Që her pasere ka qenë dhe në luftën e opozitës shqiptare për mohimin apo jo të komisioneve parlamentare, të cilët asgjë nuk bëjnë negative përse e shëndoshin po e qyjmë dhe jetën parlamentare. Fund fundit është në funksionin e parlamentarëve që të mbikëqyrin, të kontrollojnë, të inspektojnë dhe fusha të cilët kanë interes. Por ky komision është një komision i një rëndësie të veçantë, duhet thënë, sepse kemi të bëjmë me dezinformimin në media nga vende jo armiqësore. Shikoj, jemi, Shqipëria është në prag të zgjedhjeve, pra vitin që vjen ne kemi zgjedhje, ashtu sikur se edhe Bashkimi Evropian është 400 milion njerëz shkojnë për të votuar për vendet e Bashkimit Evropian dhe atje ka pasur një ngritje të një iniciative për të krijuar një summit me disa ekspertë, kryesisht nga qeveritë, nga shoqëria civile dhe fusha të tjera lidhur me këtë fenomen, pra përflasim për disinformimin. Sot me fokus është inteligjenca artificiale e cila kthehet dhe bëhet një vëmendje e shtuar për shkak të informimit të gabuar apo të qëllimshëm. Ditën e sotme në konferencën e kryetarëve, a duhej që edhe ky komision të merrte votat e opozitës? Unë mendoj që patjetër duhet të jetë dhe opozita, sepse nuk mund të jetë një krah. Janë dy krah të njëjtit trup, ku qëllimi i tyre është patjetër mirë funksionimi institucioneve dhe aq më tepër mbrojtja dhe sidomos ndaj abuzivizmit apo disinformimit i cili duam apo s'duam është një element i rrezikshëm për demokracinë. Por pse këto vende armiqësore siç janë Irani, Rusia dhe Kina kërkojnë të kenë ndikim në mediat shqiptare? Jo vetëm në mediat shqiptare, në tërsi në vendet e Bashkimit Evropian ka një tendencë të këtyre vendeve, Kina, sikurse e thatë, Rusia dhe vende tjera, të cilët kërkojnë që të kenë influencat e tyre. Dhe lufta për influenca, për zonë influenca, për geopolitik, po në Shqipëri që shkon. Po dhe Shqipëria është një vend shumë i rëndësishëm, e parë është antar i NATO-s, pozicioni i saj, qëndrimi i saj, vëmendja e shtuar e vendeve të Bashkimit Evropian, duhet kuptojmë dhe duhet të shohim që në vetëm Shqipëri ka ndodhur që në një nga vendet e Bashkimit Evropian të kishim të gjithë qeveritë presidentët, kryeministrat e vendit që umblodhen dhe patën ato samita apo aktivitete në Shqipëri. Shqipëria është kandidate, ashtu se dhe disa vende të tjera të Bashkimit Evropian për të qenë anëtarë të Bashkimit Evropian. Dhe si një ekspert sigurie që ju jeni, çfarë fokusi apo çfarë duhet të ketë në vëmendje në veçantë ky komision? Ky komision do të ishte ndoshta do të kërkonte më shumë një transparencë edhe për publikun, po edhe në raport me dakordsinë, po themi, qoftë me opozitën shqiptare, lidhur me misionin që ka. Sepse është shumë e rëndësishme, sepse nga që është një çështje sensitive, edhe këtu mund të kemi edhe paragjykime, apo mund të kemi edhe si një front ku politikat mund të ndeshen, edhe për qëllime elektorale, lidhur me publikun që duhet të informohet për rëndësinë e këtij komisioni, ashtu si edhe shumë komisione të tjera. Është një komision i rëndësishëm dhe ka një rëndësi të veçantë lidhur me dezinformimin, sepse ajo ndikon shumë në mënyrë negative edhe tek vetë votuesit. Dhe këtu ka interes, sepse shpeshherë ne kemi thënë dhe kemi dëgjuar që lufta dhe betejë, qoftë edhe midis forcave politike, ka qenë për përdorimin e parave ruse, për investime ruse etj etj. Dhe kjo... deri ku mendoni ju se ka shkuar ndikimi rus, iranian apo kinez në mediat shqiptare?
unë nuk mund të mendoj, unë analizoj, dhe analiza ime shkon që janë institucionet shtetërore, ata dhe mekanizmat parlamentarë të cilët duhet të jetojnë këto. Pra nuk do të shkojmë vetëm tek betejat dhe kërpërplasjet, po do të shkojmë tek informacioni. Dhe informacioni duhet vi në mes institucioneve, si kurse është shërbimi informativ, pra ne kemi disa institucione të cilët duhet të funksionojnë. Dhe duhet të jenë këta, qoftë edhe hetime, apo prokuroria, që në rastet e kallëzimeve, apo në rastet e indicieve, mund të kemi fillime për hetime nëse ka apo jo përdorim të financave të huaja. Dhe nëse ka financime të huaja, kjo është e thjesht për tu zbuluar, sepse mund të kërkojmë financimin e partive politike, financimin e shoqatave apo të shoqërive civile, apo të mekanizmet të tjerë të cilët ka një ndikim në publik. Ditën e sot me kuvendi, në fakt, kryetarja, Lindita Nikola, i është drejtuar edhe me një letër Departamentit Amerikan të Shtetit, ku i kërkon ndim për ngritjen e komisionit. Por, zoti Softa, pse kërkohet edhe ndim nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ku apo si mund të ndihmojnë ata? Po nuk mendoj që duhet të kërkosh ndihmë për ngritjen e një komisioni, ndihma ndaj vendeve aleate, në veçantisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mund vi në forcimin e institucioneve, të cilët kanë për detyrë hetimin, kanë për detyrë kontrollin, kanë për detyrë përveç parlamentit shqiptar. Pra, ne nuk po flasim që të kërkojmë ndihmë për të formuar një ligj apo se si mund ngrihet një komision, po kërkohet një partneritet i gjitha institucionet të cilët merren me elemente sigurisë, se nuk është vetëm parlamenti, po janë të gjitha institucionet funksionale të shtetit të cilët merren me elemente sigurisë kombëtare. Nga analiza apo ndoshta edhe faktet që ju mund të keni, a mendoni ju se nëpërmjet mediave shqiptare vendet jo miqësore kërkojnë destabilizimin e Shqipërisë, por edhe të Ballkanit? Sot lufta hibride dhe lufta kryesisht informacionit dhe disinformacionit është një nga luftat kryesore që sot lufta bëhet në distancë, nuk është vetëm e ushtar. Ne kemi provuar që kur u sulmuan sistemet shqiptare përsa i përket sistemet digitale, ne pamë që këto vende, në kryesisht Irani, sulmoi sistemet tona duke të dëmtuar infrastrukturën e një shteti. Dhe sigurisht që përdorimi i rrjeteve sociale apo informacionet që vinin nërmjet Telegram, ishin pikërisht këto informacione që ata i hidhnin për publikun, sepse bërin thirrje dhe që publikut shqiptar, votuesve shqiptar që të ndikojnë në përmbysjen e një sistemi apo të një qeverie lidhur me këta informacione të dala nga marrja apo thyrje e sistemit digjitale. Prandaj kjo është ajo lufta që ne themi, është një luftë që kërkon një mbrojtje, por jo vetëm mbrojtje, kërkon edhe një edukim mediatik, sepse nërmjet një edukimi mediatik dhe kontrollit, po themi, të një informacioni që do të jetë një informacion edukues, dhe të mos jetë një informacion që të jetë disinformues, dhe nëse do të përdoret dhe nëse do të ketë raste të disinformacioneve, duhet të hetohet në kuptimin që për çfarë është përdorur, deri në çfarë niveli dhe kush ka qenë qëllimi. Dhe nëse mund të jenë përdorur sistemet, po themi, të inteligjencës artificiale, ku her pas here mund të përdoren dhe mund të shërbejnë si burime për disinformim të qytetarëve shqiptar. Dhe duke qëndruar te dezinformimi, destabilizimi, inteligjenca artificiale, a mendoni ju se ka politikanë shqiptarë që financohen për të bërë propagandë jo vetëm pro-ruse dhe si bëhet kjo lloj propagande? Ne kemi parë që shumë qeveri në vendet e Ballkanit janë të financuara nga vende jo miqësore. Flasim influencat ruse apo kineze, sepse janë investime të cilët vijnë në mënyrë të tërthort në element... Pra nuk përjashtohet mundësia që edhe në Shqipëri të ketë politikanë të financuar? Asgjë nuk mund përjashtohet. Nëse ne themi duhet bëjmë një radiografi, apo duhet bëjmë një hetim, asgjë e keqe nuk është. Nëse ky hetim do të jetë transparent dhe do të tregohet dhe qartë qëllimi i tij. Sigurisht që këtu do të jetë opozita shqiptare, sepse edhe ajo është pjesë e jetës parlamentare, dhe ajo përfaqëson një pjesë jo të vogël të elektoratit shqiptar, dhe në fund fundit ky është parlamenti i Shqipërisë dhe parlamenti i Shqipërisë duhet ta ketë në misionin e tij ngritjen e komisioneve hetimore, jo vetëm për desinformimin, por për gjithë jetën publike apo për fondet publike apo për gjithë ato që janë paraqitur. Opozita në fakt jo se nuk ishte pjesë, por nuk ka pranuar vetë, ka dhënë votën kundër. Por megjithatë zoti Softa duat
të ndalem edhe te një tjetër ngjarje. Një aksident tragjik ndodhi vetëm një ditë më parë në zonën e Kulcyrës ku humbën jetën 8 persona, mes tyre edhe shoferi i mjetit me të cilin ai po transportonte 7 emigrantë të palishëm. Policia ka arritur të arrestoj 2 persona dhe ka shpallur në kërkim një tjetër person që ka qenë pjesëtar i këtij trafikimi. Por, si një ekspert sigurie, çfarë tregon për ju kjo ngjarje ku përveç se kemi të bëjmë me viktima, kemi të bëjmë edhe me një rjet të trafikut të emigrantëve të palishëm? Së pari, kjo është një ngjarje e rëndë e cila ka dy plane. Plani që ndërmjet aksidenteve në Shqipëri po humbin jetë njerëzish, pavarësisht se janë emigrant apo janë të palishëm, por ne kemi humbi jetës në rrugët e vendit, dhe e dyta evidentoi një problem shqetësues që lidhet me kalimin klandestin të huajve, kryesisht nga vendet treta nëpër territorin shqiptar. Kalimi i tyre nuk mund të jetë kurrë rastësor, janë kanale të komunikimit, të cilët e favorizojnë këtë lloj kanali për shkak të pozicionit gjeografik që ka Shqipëria. Dhe këto vijnë nga Greqia, kryesisht nga Greqia, pra nga kjo zonë, përshkojnë gjithë territorin dhe kalojnë orë nërmet Malitëzi ose nërmet Kosovës për të vazhduar rrugtimin e tyre drejt vendit Bashkimit Evropian. Një nga shqetësimet që sot Bashkimi Evropian ka paraqitur është pikërisht mënyra e filtrimit të huajve që kalojnë dhe vijnë në këto vende, sepse mund të deportojnë dhe mund të kemi elementë të tillë që janë të investuar apo të shtyr apo të pjesë e grupeve të terroriste, siç është ISIS, të cilët paraqisin një rrezik edhe për sigurinë kombëtare. Po, këtë do thosha, në këto raste kemi të bëjmë edhe me kërcënimin e sigurisë kombëtare. Kjo është një element i sigurisë kombëtare, nuk do ta shikojmë vetëm në anën humane të fatkeqësisë që ka ndodhur, madje kur ka fatkeqësi të tilla humbje masive, ne mund të kishim, po themi, si ka ndodhur në shumë vende të Bashkimit Evropian apo vende tjera, edhe një ditëzije, po themi, për shkak të humbjes njerëzore, sepse sidoqoftë ato janë jetë njerëzore. Por ndërkohë kjo nuk mjafton, por duhet të kemi një hetim i cili duhet vi si ka mundësi që territori shqiptar her pas here përshkohet nga persona të cilët janë të pa identifikuar. Ne pam që nuk mund të jenë thjesht një person që merr një mjet dhe do të qisi bukën e gojës për nga ky transport, por duhet ta shikojmë që pse kjo linjë funksionon në këtë mënyrë. Kush mund të jenë prapë atyre? Pra nuk po flasim për shoferin apo për ata që bënin gomone dikur që i pagunin, i punsonin dhe merrnin 300.000 lekë për çdo udhtim që bënin në Adriatik, por duhet të shikojmë këta kush janë prapë atyre, kush janë organizatorët dhe si lidhen këta grupe që bëjnë këtë lloj trafikimi. Sepse mbrapa tyre ka patjetër grupe kriminale të cilët merren jo vetëm me trafikimin, por edhe me deportimin e tyre drejt territoreve të Bashkimit Evropian. Zoti Softa, kënaqësi ju kisha këtë mbrëmje në studio. Faleminderit, kënaqësi edhe për mua.